Ndodhemi në rrënojat e pallatit 140 në lagjen 6 në kombinat. Ky pallat është shëmbur para pak ditësh nga fadromat e Bashkisë Tiranë, kur në fakt banorët kanë denoncuar pra ndegës Partisë Demokratike numër 6 se si kanë shkresa zyrtare nga Këshilli Bashkiak i Tiranës që nuk është marrë asnjë vendim që pallati i tyre të shëmbet. Ndërkohë këtu është shëmbur pallati pavarësisht se nuk kanë asnjë shkresë dhe nuk janë të bazuar në asnjë rregull për ta shëmbur këtë pallat. Banorët kërkojnë të drejtën e tyre dhe duan të dinë se çfarë do ndodhi me procesin e banimit të tyre, por dhe të rindërtimit në këtë zonë. Konkretisht tu kemi zonën Adelina, e cila mund ta sqaroj pak më shumë në lidhje me problematikat që ka pallati juaj dhe me shëmbjen e banesave. Po, dihet që në 26 nëntor tërmeti që ra, pallati jon u shëm pati dëmtime si gjithë pallatet e tjera në këtë zonë. Kryesisht pallate silikate. Edhe na kërkuar shpeshherë në njësinë administrative këtu dokumenta edhe tapite e shtëpisë se gjithë këto procedura që bëhen për të vlerësuar pallatin do të prishet apo do të rindërtohet apo do ndërtohet diku tjetër. Na është thënë në datën 7 janar, këto kanë qenë gjithmonë, por flasë kanë qenë de facto, jo de jure, na është thënë që në 7 janar pallati do të prishet dhe ju do të largoni ore di shtëpiake, gjithçka që kishim në këtë pallat, ta boshatisim. Atëherë një ditë të bukur dikush na merr telefon na thotë që po ju shëmbet pallati, sepse ne gjithë jemi të larguar dikush në Prush, dikush në Vajçar, dikush në kombinat, në Parethina. Ne nuk kemi asnjë shkresë, nuk kemi asnjë lloj marrëveshje, asnjë lloj kontrate. Kjo është një shkelje flagrante e të drejtave të njeriut, e të drejtës mbi pronën, e të drejtës themelore që ka njeriu mbi shtëpinë. Dhe ke fundi shtëpia është ajo që njeriu ka në këtë jetë. Atëherë nëse neve si banor nuk kemi diçka të nënshkruar, nuk kemi diçka të protokolluar, nuk kemi diçka ku ne kemi firmosur, si mundet bashkia në këto zona, këto pallatet përreth, na kanë thënë që janë lajmëruar, ju do përfitoni një dhomë kuzhinë, dikush do përfitojë 2 dhoma kuzhinë, ndërkohë që pallatet e tjera nuk janë prishur, kanë dalë lajmëra që këta do përfitojnë. Juve s'dihet asgjë. Ndërsa ne pallati është prishur, Këshilli Bashkiak nuk ka marrë asnjë vendim për juve. Ne nuk dim gjë, Edhe jam habitur kur e kam lexuar këtë vendim, që është kjo shkelje arbitrare të drejtave të njeriut. Unë jam banore e vjetër këtu, le rrit këtu në kombinat dhe më vjen shumë keq që lagja jonë nuk ka ta ndish në këtë derexhe. Nuk e di kemi as kemi qeveri. Nuk më merret asnjë mas që të thirret e të bëhet diçka, ore të besojnë që ti do të marrësh shtëpi dhe me aq sipërfaqe sa ç'ke. Ca thonë, qarkullojnë llafet dhe llafet kanë dalë nga qeveria. Që nëse ke je burë e grua dhe ke një banesë 2 dhoma e kuzhinë, ty nuk të takon 2 kuzhinë, se ne po të strehojmë dhe do marrësh dhoma e kuzhinë. Kush qeveri që ka lindur apo kemi dëgjuar që të mohoj pronën? Nuk arrit kuptoj, nuk e di, jemi shumë të irrituar. Ky sot është një rast skandaloz se si shkelet me të dyja këmbët ligji dhe se si prishen banesat e qytetarëve në mënyrë barbare duke mos u bazuar në asnjë ligj dhe në asnjë rregull. Ky pallat sipas vendimeve të Këshillit Bashkiak nuk është shëmbur akoma, ndërkohë ne jemi në rrënojat e tij. Kjo për treguar që shteti ligjor me Edi Ramën dhe me Erion Veliajn, me Arben Ahmetajn, me Belinda Ballukun nuk funksionon. Ata nuk duan t'ia dinë për ligjet, nuk duan t'ia dinë për jetën e qytetarëve, nuk duan t'ia dinë për banesat e qytetarëve, duan vetëm të bëjnë propagandën, të filmojnë që këtu po shëmbet dhe gjoja po punohet në kombinat. Duan vetëm të tregojnë që ata e meritojnë mandatin e 3, ndërkohë që nuk kanë punuar asnjë ditë të 8 viteve për qytetarët, por vetëm për veten e tyre, vetëm për një grup oligarkësh dhe klientët të pushtetit. Me 25 prill i kthehemi edhe një herë shtetit ligjor dhe me 25 prill qytetarët e kombinatit do të votojnë për të humbur Rama dhe për të fituar Tirana dhe për të fituar banesat e tyre dhe për të fituar e gjithë Shqipëria. Ju falenderoj.